إزالة النجاسة، كيف نزيل النجاسة إذا وقعت مثلا على الثوب؟ Largimi i papastërtis. Si ta largojmë papastërtin ose ndytësin nëse bjen në rrobë? Izalat e nëgjase ala thawb, labud an në rush elma wa nësër. Largimi i papastërtive në rrobë duhet bëhet duke ja hedhur ujin dhe pastaj duke shtrydhur. Ja'ni ana ja ala thawbi nëgjase. Nëse në rrobën time bjen nëgjase. Mathalan, fi dawrat el mijah, ja sakatat nukta min baul, mathalan. Nëse për shembull në banjo më ka rënë ndonjë pjesë pa pastërtisë, atëherë çfarë do të bëj? Akhudh yani hadha al makan is saqatat alayh, arush al ma wa a'sir haka. Atëherë do të atë vend që më ka rënë pastërtia në rrobë ta dëmon stërpikë me ujë dhe pastaj ta shtrydh atë. La ihtiyaj an ughayyir malabis aw adhhab ila al bayt, yani mathalan takun ahyan fi dawrat al mia fi al masjid wa yati ala thawbik najasa, ta'khudh al makan alladhi fihi najasa, tarush al ma wa ta'sir wa tamshi tusalli. Nuk ka nevojë të kthesh te shtëpia të veshësh rroba të reja. Mjafton që ta lagësh, ta pastrosh dhe kjo mjafton. Yujad sa'il yakhruj min adh-dhakar ismuhu al-madhi, laysa lahu nawm mithl al-ma. Pastaj është një lëng që del prej organit maskulli që nuk ka ngjyrë, ai po. Yakhruj ati si ujë. Inda at-tafkir, inda at-taqbil, na'am. Kjo ndodh gjatë mendimit për gjëra që kanë të bëjnë me epshin apo gjëra. Naqd lil-wudu. Aja e prish abdesin. Idha ja'ala thawb yakfi an tarush al-ma faqat bidun ta'sir. Nëse bjen ajo në rrob, mjafton që ta shtrpikësh atë. Taghsil adh-dhakar wal khisyatayn hatta yanqati' al-khuruj. Pastron organin plotësisht derisa të bëhet e pastër. Naam.